analizë për fjalimin me 10.569 fjalë të Edi Ramës në asamblenë e PS-s, nga Roland Shafoku. Me 10.569 fjalë të përdorura në 1 orë 51 minuta e 39 sekonda, Edi Rama arriti të premte në 9 tetorit të bëjë që shqiptarët ta ndiqnin, sikur të ishte fjalimi përmbyllës i fushatës elektorale. Pa llogaritur shikueshmërinë në televizionet, të cilat e transmetuan pothuajse të gjitha live, vetëm në faqen e tij zyrtare në Facebook, e cila ka 1.317.704 ndjekës, ky fjalim mori 2.000 shikime në real time. Ndërkohë që ende rritet, videoja e fjalimit aktualisht ka 6.880 shikime, shumë më e lartë dhe se konferenca për shtyp me komisionerin Oliver Varli me 7 tetor, që ka 5.200 shikime. Por shifra më e rëndësishme është se fjalimi Ramës në asamble ka 2.400 komente dhe 1.500 shares. Për të vijuar krahasimet, fjalimi Ramës për ngritjen e rrogave të mjekëve dhe mësuesve më 6 tetor është në vend të tretë me 420 shikime, 840 komente dhe 475 share, që tregon se më shumë se bukë, shqiptarët duan politik. Është e lehtë të kuptosh se shifrat të këtij rekordi kanë ardhur edhe për shkak se fjalimin e asamblesë së PS-s e kanë ndjekur edhe kundërshtarët, të cilët në faqen e Ramës nuk kanë kursyer kundërshtimet, replikat me njëri tjetrin si tifoz skuadrash kundërshtare, e deri sharjet që është bërë sport i zakonshëm në rrjetet sociale. Përballë armiqve, rrinë thitarët dhe adhuruesit e Ramës, që për ta shprehur dashurinë ekstreme ndaj liderit të tyre, kanë klikuar duke i dhënë butonin zemër 563 herë, ndryshe nga ata që i kanë dhënë 6274 like, apo edhe 65 të tjerë që kanë shtypur butonin të mërzitur me Ramën. Por çfarë solli fjalimi Edi Ramës në asamble në aspektin e komunikimit? Ku ishte i përqendruar më shumë ai dhe pse? Si pritet të sillet Rama dhe PS-ja me kundërshtarët politik dhe ndaj kujt do të përqendrojë më shumë betejën? Çfarë linje pritet të ndjekë Edi Rama dhe PS-ja në muajt në vazhdim deri ditën e zgjedhjeve dhe me çfarë alternative do t'u paraqitet shqiptarëve për të marrë një mandat të tretë? Së pari, Edi Rama arriti të tërhiqë vëmendjen masive të publikut dhe të bëhej lajmi ditës, dhe kjo, me sa duket nga komentet, analizat dhe debatet për këtë fjalim do të vijojnë edhe këtë javë. Së dyti, nëpërmjet fjalëve të përdorura në fjalim, Rama tregoi se cilat janë pikat e forta dhe të dobta të veti dhe të Partisë Socialiste. Së treti, fjalimi tregoi se në cilat fusha do të orientohet më shumë debati politik gjatë fushatës zgjedhore. Së katërti, fjalimi tregoi shumë se si do të jetë spektri politik pas rezultatit të zgjedhjeve. Të gjitha këto në një analizë mbi bazën e fjalorit të përdorur, fjalët e përzgjedhura, emrave të targetuar dhe shpeshtësisë së artikulimit të këtyre emrave. Fjalët më të përdorura dhe çfarë tregojnë? 51 herë fjalën parti, 39 herë fjalën ata dhe 31 herë fjalën vot. Janë fjalët rekordmene që Edi Rama përmendi në fjalimin e tij. Raportet e tij me kundërshtarët, Rama i tregoi kur përdori 13 herë fjalën qeveri, 28 herë fjalën unë dhe 39 herë fjalën ata. Kjo tregon jo vetëm që ky fjalim ishte shumë politik, por kishte një synim të caktuar për të politizuar ekstremisht situatën në vend. Fjala parti është përmendur pothuajse 50% për PS-n dhe 50% për kundërshtarët e PD-s, dhe kjo tregon polaritetin ekstrem që ushqen vetë Rama. Balanca për përdorimin e emrave të partive, PS, PD dhe LSI, ndryshoi sipas objektivit që Rama pati gjatë fjalimit. Duke përmendur 29 herë fjalën socialist, 8 herë fjalën demokratë dhe 22 herë fjalën LSI, Rama tregoi se LSI-ja është dhe do të jetë targeti gjatë fushatës së tij elektorale. Kryetari i PS-s tregoi bindje se sipas tij, të gjithë shqiptarët në shumicë votojnë dhe do ta votojnë prapë Partinë Socialiste të Shqipërisë. Po pse kërkoi votën Rama? Arsyet më së shumti nuk i dha për ato që do të bëjë, por për ato që nuk do t'i lejojë njerëzit të bëjnë dhe që lidhen me shkeljen e ligjit. Pra sa më kuptim plot e këtij konkluzioni është që kur bëjmë reformat sot, të mos themi t'i lëmë njerëzit të mos paguajnë energjinë, se do të humbasin vota, t'i lëmë njerëzit të ndërtojnë paleje, se do të humbasin vota, t'i lëmë njerëzit të futen në për universitete me mik, se do të humbasin vota, t'i lëmë njerëzit kështu e ashtu, se do të humbasin vota, sepse ashtu në fakt, ne jo vetëm që nuk fitojmë vota, por humbasim Shqipërinë. Fjalët për kundërshtarët. Kjo nuk është hera e parë që Edi Rama në fjalimet e tij merret me emër të përveçëm dhe kundërshtarëve. Është i drejtpërdrejtë dhe ka arritur të krijojë fjalorin e tij herë me emra të shkurtuar, herë me novka e herë me epitete. Brezi më i vjetër i politikanëve dhe liderëve në të shumtën e rasteve u drejtoheshin kundërshtarëve me mbiemër, duke i vendosur përpara titullin Zoti dhe Zonja. Sigurisht që kishte përjashtime, por këto ishin të ralla. Rama i ka thjeshtuar këtë, duke e bërë të zakonshme që ta quajnë kryetarin opozitës Luli, presidentin Ilir dhe ish liderin opozitës Sali.
por dje duke i se kundërshtari numër 1 Edi Ramës ishte president Ilir Meta. Për Ramën ai ishte armiku i drejtë për drejtë, e keqja më e madhe dhe të gjitha sulmet ishin pikërisht ndaj tij. 46 herë e përmendi Edi Rama Ilir Metën, nga këto 18 herë me emrin dhe mbiemrin e plot Ilir Meta, 12 herë si Ilir ose Liri dhe 16 herë duke iu drejtuar presidenti. Kulmi i frazave drejtuar Metës ishte edhe mbyllja e fjalimit kur iu drejtua Ilir Metës me fjalët: "Kaq kisha për sot dhe duhet ta ndihmojmë Ilir Metën që t'u thotë shqiptarëve çfarë do akoma." Ta thotë që nga Skënderbeu deri sot, asnjë tjetër nuk ka pasur të gjitha ato që ka pasur Ilir Meta. Kryeministër 30 vjeç, kryeparlamentar 40 vjeç, president 50 vjeç. Çfarë do për 60 vjeç? Çfarë do përveç dekoratës? Çfarë do? Çfarë borxhi i ka më këtij Shqipëria që duhet ta dëgjojë gjithë këto shkulme dhe mbi të gjitha çfarë borxhi ka këtij Shqipëria që të ketë këtë president? Në vend të dytë për përmendje të kundërshtarëve ishte kryetari i Partisë Demokratike Lurzim Basha. Ndonse duket se kursen më shumë se sa Metën. Përsëri Ramën dhe Bashës përdor për çmimin. Rama e përmendi në fjalim 27 herë Lurzim Bashën dhe këto me emrin Luli. Pra kemi një diferencë shumë të madhe me përmendjen e emrit të Metës, nga 46 në 27 herë për Bashën. Në fakt, përplasja mes kryeministrit dhe presidentit ka sjell gjithnjë një perceptim që betejën më të madhe Rama e ka me Metën dhe jo me Bashën. Këtë ai e konfirmoi edhe me fjalimin e së premtes kur tha: "Pastaj të bëj debat me Lulin. Kush është kryetari i opozitës? Është Luli apo është Iliri? Të bëj debatin me Lulin, po e fitoj debatin me Lulin, të shpallet kryetari i opozitës. Le të rri president, nuk ka problem dhe pastaj shohim." Po kështu jo. Në vend të tretë është gjithmonë Sali Berisha, por jo më pak i rëndësishëm. Kryeministri Rama ja përmendi emrin 12 herë, sigurisht nën siglën Sali. Herë si kryeministër para ardhës e herë si autori një opozite më të fortë se edhe vetë opozita e PD-s, Rama e cilësoi Sali Berishën si kundërshtar me potencial jo të vogël, kur deklaroi: "Saliu është skapamento që ndot pak edhe ajrin për të shpërndar panik." Fjalet e reja dhe të përzgjedhura që tregojnë situatën. Ndryshe nga shumë fjalime të tjera, Edi Rama përdori fjalë të reja që nuk i kishte përdorur më parë. Tetë herë ai përmendi emrin Vojo Kushi, simboli i debatit të ditëve të fundit, pasi presidenti Meta e dekoroi heroin pas vdekjes. Kësaj duhet i shtojmë edhe përmendjen 21 herë të fjalës së dekorate, pikërisht për këtë çështje. Rama i mëshoi shumë asaj që duket si kërcënimi i Metës ndaj tij, teksa tha: "Çfarë i bën Ilir Meta Vojo Kushit? Ai është heroi popullit. Ilir Meta çfarë e bën? Mjeshtër të punës Vojo Kushin, çfarë i bën Vojo Kushit? Ai është heroi popullit, se ai që i jep dekoratën prezumohet që është më lart. Është më lart mbreti. Presidenti kur jep një medalje trimërie për dikë që ra në krye të detyrës dhe ja jep së shoqes ose të shoqit, është ai lart. Është babai. Ky Vojo Kushin, nga çfarë lartësi e sheh? Apo është edhe ky mbi tankun imagjinar dhe ky e imagjinon tankun më të madh se të Vojo Kushit dhe heroi të popullit, ky i jep dekoratë? Nuk e kuptoj." Robert Çamçakizi për Fatos Nanon, Lula Artisti për Lurzim Bashën, Doktor Rumpalla për Sali Berishën, Janovka me autor Edi Ramën gjatë karierës së tij. Të premten, galeria e tij u pasurua nga Novka borat për Ilir Metën. Duket se nuk i kanë gjetur shumë kjo Novk për Metën, personazhi Borat Sagdiev i kinokomedisë Borat që e la Kazakistanin për të shkuar në SBA, kaloi shumë adventura që më shumë shoqëroheshin me cultural misunderstanding se sa me humor. Fjalë të tjera. Nëse liston fjalë që nuk kanë shumë lidhje me ato kryesore, në vend të parë është përmendja 19 herë e fjalës rrugë, që tregon se debati i fushatës elektorale do të jetë pikërisht për infrastrukturën. Një fjalë që u përmend me këtë term 3 herë dhe po 3 herë fjala investim. Interesante është përqindja e qyteteve. Në vend të parë, për nga numri më i lartë i përmendjeve është Vlora me 9 herë, që për Edi Ramën tregon se shpallja e fitores apo humbja e PS-s vjen nga qyteti ku u shpall shteti dhe jo nga Tirana që e përmendi 3 herë dhe Durrësi, ku u përfol se do të drejtoi vetë si qark me 4 herë. Ndërsa kryeqendrën e Veriut, Shkodrën, e përmendi 3 herë. Përsa e përket ekonomisë, Rama ishte i kursyer, siç është edhe arka e shtetit. Ai përmendi 9 herë fjalën para, 1 herë fjalën euro dhe 4 herë fjalën dollar. Ndërsa pritej të fliste për të rinjtë që ikin dhe vetëm ikin, Rama i përmendi ata vetë 3 herë dhe fjalën shkollë vetëm 2 herë. Fjalimi i Ramës në shifra. Për kundërshtarët politik, 26 herë përmendi Ilir Metën, nga këto 18 herë me mbiemrin Metën, 12 herë emrin Ilir ose Liri dhe 16 herë ju drejtua president. 27 herë Lurzim Bashën me emrin Luli, 12 herë Sali Berishën me emrin Saliu, 6 herë Monika Kryemadhi. Për politikën, 29 herë fjalën socialist, 8 herë fjalën demokrat, 22 herë LSI,
13 herë fjalën qeveri, 28 herë fjalën unë, 39 herë fjalën ata, 51 herë emrin parti, 2 fjalën mandate, 21 herë fjalën dekorat, 31 herë fjalën vot, 8 herë emrin vojokushi. Për ekonomin, 9 herë fjalën para, 1 herë fjalën euro, 4 herë fjalën dollar, 19 herë fjalën rrugë, 3 herë fjalën investim, 3 herë fjalën infrastruktur, 2 herë fjalën shkoll, 3 herë fjalën të rinj. Për qytetet, 9 herë fjalën Vlor, 3 herë fjalën Tirana, 4 herë fjalën Durrës, 3 herë fjalën Shkodër, 3 herë fjalën infrastruktur, 2 herë fjalën shkoll, 3 herë fjalën të rinj. Frazat më të rëndësishme. E kujtoj si sot bisedën shumë të vështirë që kemi pasur me FMN-n, e cila insistonte që duhet ta fillonim nga ulja rrogave dhe pensioneve dhe refuzonte idenë tonë që ne do të kompensonim boshllokun e atëhershëm me një reformë shumë agresive në fushën e energjisë, ku ishte dhe burimi kryesor i hemorragjisë së vendit në aspektin financiar. Sot besoj që të gjithë atyre që me të drejtë, jo pa të drejtë, ankohen për shumë çka ende ju mungon. Ju duhet kujtuar që 7 vite më parë mbanin radhën në shi për të paguar fatura afrofeto energjisë elektrike. Ne nuk jemi e keqja më e vogël, ne jemi e vetmja e mirë që ka në politikën shqiptare. A është ardhja e Ilirit, Saliut, Lulit dhe Monikës në pushtet një magnet që do të thirrë mbrapsht shqiptarët në Shqipëri? Kush mund ta besoj? Kujt i shkonte mendja dhe kush tjetër mund ta bënte atë që ne mundësuam se do të vinte një herë dita në Shqipëri, që korporata më e madhe antishtet, korporata më e madhe fitimprurëse në kostumin e shtetit, korporata më e madhe në paprekshmërinë e vet, korporata e prokurorëve dhe gjykatësve të korruptuar do të çmontohet dhe një pastrim kaq masiv do të fillonte dhe do të materializohej përpara syve tan. Jan 400 milion dollar më shumë që 100 më të mëdhenjt i kanë derdhur në arkën e shtetit. Kemi 132.000 të punësuar më shumë, 56.2% më shumë dalin nga arka e shtetit për të paguar paga. Mund të krahasohet që sutoja sot me atë që ishte dje? A mund të krahasohet pamja e personelit mjekësor sot me atë që ishte dje? Mund të krahasojnë kushtet sot me ato që ishte dje? E pamundur. Para përfytyroni për një moment, sikur larg qoftë, tërmeti të kishte rënë para 7 vjetësh, Covid të kishte ardhur para 7 vjetësh, ose kur ranë dhe na erdhen, të na kishin gjetur siç ishin para 7 vjetësh. Kush do mblidhe i 7 vite më parë ashtu si që mblodhë në fillim të vitit në Bruxelles për t'i dhënë Shqipëris 1.2 miliard? Një plan prej 9 miliard euro është grande për vendet e rajonit dhe 20 miliard e tjera kredit garantuara nga 1 miliard në 9 miliard. Më thonin që aeroporti i Kuksit është një fantazi, por unë o do t'i marrë 120 demokratë nga ata që më shenë mua regullisht e në shenjë falenderimi, nga Londra do t'i ullë në Kukës, që të votojnë për dënë në 25 prill, o s'ka. Do ndërtojnë portin e ri të mallrave në Porto Romano dhe kjo nuk do ndodhi mbas 100 vjetësh. E për më tepër, a është ardhja e Ilirit, Saliut, Lulit dhe Monikës në pushtet një magnet që do të thithë mbrapsht shqiptarët në Shqipëri? Kush mund ta besoj? Askush nga partitë politike që janë sot në Shqipëri nuk plotëson kushte për të qenë aleati ynë. Askush. LSI-ja nuk ka lidhje me përgjegjësinë qeverisëse. LSI-ja do të jetë pjesë e qeverisë për të rritur në kurrizë të shtetit. Jo vetëm për reformën në drejtësi, por edhe për luftën kundër krimit, atë që ka bërë dhe bën qeveria e Partisë Socialiste, as nuk mund ta çojë njerin në përmend. Por të zgjidhim me Monikën një herë kush është kryetari i LSI-s, pastaj pasi të mundi Monikën, se e mundi Monikën në debat se ka votat, se ju e dini që Peço Monikën e do shumë, por për Ilirin e voton kundër, absolute. Pastaj të bëj debatin me Lulin, kush është kryetari i opozitës, është Luli apo është Iliri? Të bëj debatin me Lulin, po e fitoj debatin me Lulin, të shpallet kryetari opozitas, letëri president, nuk ka problem, dhe pastaj shohim, po kushtu jo. Imaginoni tani Luli kryeminister, Monika shefe llogarish, Ilir me dekorata dhe Saliu kuptohet. Që nga Skënderbeu deri sot, asnjë tjetër nuk ka pasur të gjitha ato që ka pasur Ilir Meta. Kryeministër 30 vjeç, krye parlamentar 40 vjeç, president 50 vjeç, çfarë do për 60 vjeç? Çfarë do përveç dekoratës, çfarë do, çfarë borxhi i ka më këtij Shqipëria?